Vendimi për të ulur nivelin e proteinave të miellit ka shkaktuar pakënaqësi tek përpunuesit. Ndaj Ministri i Bujqësisë pas një takimi të zhvilluar me prodhuesit dhe përpunuesit e miellit, doli me një vendim që synon të kënaqë të gjithë. Të bashkë me prodhuesin vendosëm që të përcaktojmë kriteret e përdorimit të miellëve të tipave të ndryshme për destinacione të ndryshme, të cilët natyrisht do të kenë edhe nivele të përcaktuara me akt normativ të proteinave. Kjo do të rregulloj, do të disiplinoj, pa dyshim edhe destinacionin e mjellara. Mjellara që do t'jenë për konsum, për buk integrale, për buk populore, mjellara që do të përdoren për baza picash, mjellara që do përdoren për makarona, mjellara që do përdoren për ëmbëlsira. Brenda 2 javësh, Ministria u prezentua me 2 kritere të ndryshme për përmbajtjen e proteinës. Pas 12.5%, ato zbritën në 9% të kësaj përmbajtje. Por Ministri Panariti saksoj se kështë një hap për të vendosur kufin të përmbajtjes e mjellit dhe për të liberalizuar tregun. Nuk ka asnjë lloj të rishe pozicionin nga ana ime, absolutisht. Standardi bukës dhe jetë aji që kam deklaruar, por si shtash dhe njërë, mjelli ka shumë destinacione përdorimi. Dhe ne nuk kemi asnjë lloj të drejtë të krijojmë situata monopol dhe të ndalojmë mjellin që përdoret për, jo për destinacion buke, po përdoret natyrisht për baza picash, dhe për produktet e tjerë brumit, të cilët kërkojnë nivel të ulët proteinike, ndryshe nuk përgatiten, sepse konsumatori nuk ka nevojë për buk, ka nevojë për pica, për makarona, për ëmbëlsira. Ai kundërshtoi faktin nëse një hap i tillë është ndërmarr për të favorizuar miellin e importuar nga Kosova, duke theksuar se miell me të tillë përmbajtje vjen edhe nga tregje të tjera. Për ish zëvendës ministrin e bujqësisë, një hap i tillë është i paargumentuar dhe është një hap mbrapa në cilësinë e bukës. Vendimi i Ministrisë së Bujqësisë për të ulur standardin e miellit që importohet të bukë, pra nga 12.5 në 9%, në gjykimin ton është një vendim plotësisht i pabazuar dhe është absurd, i cili do ketë pasoja të mëdha jo vetëm për sigurinë ushqimore në vend, në radhë parë, por edhe për prodhimin vendas dhe për një industri të tërë, industri të përpunimit të miellit dhe të bukës në Shqipëri. E ndërsa industria e blojës në vend vazhdon të kundërshtoj vendimin e Ministrisë së Bujqësisë duke kërcënuar se do të mbyllë aktivitetin, proteinat nuk janë problemi më i madh për bukën, thonë prodhuesit e saj. I gjithë ky debat sipas tyre është vetëm i zhurmshëm, ndërsa organet e kontrollit duhet të punojnë më shumë. Më tepër është një zhurmë artificiale me problemet që ka tregu, pothuajse pak është marr. Nuk është vetëm niveli i proteinave që përcakton cilësinë e bukës dhe të miellit, janë shumë faktorë të tjerë të cilat mendoj që shkelen në treg. Janë në kushtet pa barabarta tregut e gjithë tregti e miellit. Kudo në për dyqane që nga Kuksi dhe deri në Saran gjenë dyqane të mbushura me miell, dhe të cilat mendoj se qalojnë jo vetëm përbërja proteinave, qalojnë pesha, qalojnë lëkshtira, qalojnë rezja, ku rezet do të thotë ndarja miellit dhe himes. Për të prodhuar bukën në vend furnizohemi tërësisht nga importi, ku pjesa dërmuese këtyre importeve vinë në formën e grurit, ndërsa pak miell mbërrin nga tregjet e huaja.